presidenti apo kryetari federatës. Është trofeu i parë për klubin e Suarekës. Kampione për edicionin. Prandaj festa është e lehtëshme. Që në vitin e parë të ekzistencës të Verdhët arrinë të ngjitën në elitën e futbollit kosovar. Kjo pasi ata e mbyllën në pozitën e parë grupin A të ligës së parë. Pasi e siguruan inkuadrimin në Superligë një javë më parë, Suareka të premtën festoi parashikuesve vendas. Të një sezon jo e letë për Suarekën, po në fund kuptua që u shpallëm kampion, me vetë faktin që kampion u shpallëm shumë herë se sa fundi i sezonës, tregoj edhe kjo luaj ku normal motivi lejtarën është nuk ishte ai që ka qenë gjatë kampionatit. Në ndeshjen e parafundit të kampionatit, Suareka barazoi 2-2 me Trepçën. Vendaset ishin në pozitë të mirë të marrin 3 pikë pasi avancuan deri në 2-0. Fillimisht Liridon Fetahaj e më pas Astrid Berisha realizuan për Suarekën. Trepça megjithatë e siguroi një pikë pasi fillimisht Kenët e më pas Miftari barazuan rezultatin. Në xhiron e fundit Suareka ndeshët me Istogun në udhtim, teksa Trepça e mbyll ndaj rivalit lokal Trepça 89. Barazohet rezultati.